Parlamenti Evropian I ka dërguar një mesazh të fortë klasës politike shqiptare pas dash që shprehej se mbështet integritetin e SPAK. PE kujdeset I dërgoj mesazh Ramës, Berishës, Xhafajt dhe kujdo tjetër që mendon se mund të zhbëjë reformën se duhet ta harrojnë këtë gjë. Raportin vjetor mbi implementimin e politikës së jashtme dhe sigurisë, hartuar nga eurodeputeti David McAllister, Parlamenti Evropian I jep mbështetje absolute reformës në drejtësi. Mirëpret ambicien e Shqipërisë për të përmbyllur me shpejtësi negociatat e antarësimit, nënvizon nevojën për të intensifikuar më reformat për të adresuar mangësitë që vazhdojnë të jenë të pranishme në lidhje me themelet, veçanërisht për sa I përket sundimit të ligjit, luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, paralajmëron kundër çdo përpjekje për të minuar punën e institucioneve të pavarura, siç është struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, thekson PE. Po ashtu ka edhe një mesazh për klasën politike. PE kërkon nga opozita dhe mazhoranca të kontribuojnë për një klimë politike më miqësore. Parlamenti Evropian thekson rëndësinë e një pluralizmi politik funksional dhe një opozite konkurruese dhe bën thirrje për dialog dhe angazhim konstruktiv midis shumicës dhe opozitës për të kapërcyer polarizimin e theksuar politik në vend dhe për të nxitur procese demokratike gjithëpërfshirëse që respektojnë të gjitha palët, përfshirë pakisat greke, rome dhe egjiptiane në vend, vion raporti. Në fund, raporti I Parlamentit Evropian vlerëson përputhjen e plotë të vendit tonë me politikën e jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian, përfshirë edhe me masat kufizuese të BE-s kundër Rusisë dhe Bielorusisë.